Victoria Vaida Animan Begu nga Ulqini i kohëve të fundit ka fituar çmimin e parë në sallonin e Zemunit. Ajo është e njohur jo vetëm për ekspozita personale, por edhe për organizimin e kolonisë së artit figurativ në Ulqin. Kurse e kohëve të fundit, siç shprehet ajo, është duke bërë eksperimente me skulpturë. Ju keni marrë një shpërblim në sallonin e Zemunit në një mënyrë paksa originale. Mund të na thoni se si ka rrjell kandidimi në këtë veprimtari dhe si është pritur punimi juaj? Aha, kështu, se pari unë në këtë galeri kam ekspozu me ekspozit personale, nuk jam fare sigur në duket në 2006, në vitin 2006, kështu që prej galeris çdo vit fitoj ftesën për të marrë pjesë në salonin e tyne. Ndë një vit marë pjesë do një jonë në varsisht prej mundësitë dhe sidomos përshka këtë transportit të punimit. Vjetë ka marë pjesë, nuk kam pas këtë sukses si vjetë, kurse dhe më thonë konkursi është i shpallur një muaj, është i hapur. Punimin a ka ndërsuar disa miqtë e mi, edhe më kanë lënë. Cilin më përpara ju kanë blerë, apo jo? Ashtu është, e kanë blerë më parë punimin. Kanë qenë këtu në atelin në tim, dhe për se cilin punim kam pas zbritje, ama për atë punim s'kam pas zbritje, për arsye se vetë autori e dinë se çka ishe mire, çka ishe pak ma adopte dhe ma sukseshme në veprimtari. Kështu që vetë edhe kështë probleme ka treguar se me të vërtetë edhe punimi ka qenë një nivel pak a shumë të mirë. Dhe çka paraqet ky çmim për ju, sepse këtu ndër ne nga një herë edhe çmimet në një farë mënyre shpërdorohen, mirë po të marrë çmim në një ambient që me gjithate është ambient objektiv, duke pasur parasysh largësin, pastaj edhe ndoj një paraqykim që mund tjetë i natyres tjetër, çka do të thotë për ju ky shpërblim? Normal, së pari, a ishtë shto vetë emri edhe mbi emri im, e tregon se nuk jam prej Serbie. Aq më tepër që është çmimi prej një shteti tjetër, çmimi për secilën artist, domethënë për qoftë ai muzikës, si domethënë i skenës, teatrit etj. Çmimet janë për artist, sidomos për biografinë e tij me rëndësi. Me duke se e keni ndruar për okupimin tuaj si piktore, çka do të thotë një piktor që një piktore në këtë rast që të bëj sprova të ndryshme, të transformua, çka do të thotë kjo për krijimtarinë e tij? Kështu normal, dhe me thonë, kur artisti fillan me punu, puna ti fillestare është reale. Për arsye se dikush, kur fillan spari me shkru, i mësën shkronja, ta? Dhe me thonë, nuk modh me njerë me fillu me shkru poezi ose një dram, një pjesë letrari cili është i komplikuar. Kështu që edhe arti e ka, dhe me thonë, fillesët e tia janë shkrim e lezim i thjeshtë. Kurse ma vonë, në vërsisht edhe prej se sa ishë artisti ose njëri o veti edukuar, i ledzuar, etjera, ashtu edhe zhvillohet. Për njerës, kisha pas qef me spjeku diçka se në ditën e sotme, arti nuk është vetëm një pikture cila paraqet një pejzazh, një natyrë të vdekur, etjera. Në kohën e sot me bile duhet me thonë se na edhe me piktura kështu pak a shumë moderne, abstrakte jena mrapa, përse se në momentalisht në bot ka shumë aty për instalime, video, etjera, dhe me thonë medjet të cilat janë në që se mund mi quajtur moderne, kështu që bile na jena mrapa dhe me këtë veprimtarie. Kemi dalë dhe një problem që më duke është interesant, sa mund të lexoj, sa mund të kuptoj një piktur një konsumator i thjesht, sepse ka mendime se është pikture mirë ajo e cila të zëmë paraqet një gjendje reale të jetës. Në këtë kuptim, çfarë duhet bërë që edhe Ulqini, edhe ky mjedis ku jetojmë ne, të bëhet një mjedis që arti kuptohet, dhe jo vetëm kuptohet, por edhe mbështetet? Unë mendoj me të vërtet se ishtë një loj problematike, normal jo, ndoshta aqë
me gjasat të rënda, mirë po për të kuptuar piktura, së pari njeri jo duhet me pas një farë një loja, shkollimi, edukimi për me mujtë, ja, jam i kuptu piktura, por thjesht mi dashtë. Piktura thjesht ose të pëlqehet ose nuk të pëlqehet, edhe varet nga sensibiliteti, nga ajo që ju pëlqehet ose nuk ju pëlqehet. On një mënyrë kam kështu me shpjegu njerëzve, ndoshta më thjesht, më thanë ajo piktura reale, e cila paraqet një peizazh ose diçka fare reale, është si gazetet e përditshme, më thanë gazetat cilat nuk kanë kanë domethënë tekst informativ, ndërsa një prozë, një poezi e cila është normale me emocione dhe një markesë dhe një përhes, cili një nuk tham njeriu i thjesht, ama prap duhet me ekzistojë një nivel për lexuar, a? Sa ju kanë përkrahur kolegët tuaj më të moshuar, duke ditur se edhe ju keni përvojën e shkollimit në një qendër të madhe sikurse është Beogradi? Përkrahjen e kam të kolegëve të Ulqinit, njëkohësisht normal, jemi në kontakt. Sa i përket mjedisit, studimeve tjera, në një mënyrë njeri ju fiton, në thane që se studion jashtë shtetit vetë, ama një mënyrë tjetër edhe pak humbet, për arsye se unë e shaf mund mi vrejt artistët që kanë studion se ti janë të lidhur, se janë kanë atë grupin e tyne dhe janë ma miq njëri me tjetrin. Ndërsa Ulqini si ambient edhe vetë artistët në Ulqin duket se janë bajgit frëmzuar nga vetë mjedisi, nga vetë mënyra jetesës, stresi etjera, njëri u kur jetën një qytet dëvogull normal ka dhe ma pak stres dhe ma pak pune, ma pak dinamik në atë mënyrën e qytetit madh. Unë kam parasysh se ju keni bërë për shumë një veprimtari e cila ju ndihmon edhe piktorëve vendes, si që është kolonia, po cilat janë planet tuja në aspektin e krijimtarisë? Kjo me indres. Krimtaria ime tani për tani është merret me ulumtimin e strukturës, ngjyrave, harmonisë, dhe më thonë ata elementet kryesore të artit. Tani për tani, në që se mundeni edhe me vrejt, dhe më thonë, kjo struktura është diçka me çka veç një mënyrë ndoshta kam fillu mu dalu. Thonë, veç kam fillu mu dalu në të mënyrën, këtë e them për arsye se në katalogun dikush nuk a ka lexuar fare emrin tim, vetëm ka thënë ky punim i përgjat Vaidës, kështu që më thon veç kam filluar në një mënyrë mu dallon mënyrën pikturese, pikturale. Normal dëshiroj kjo veprimtaria të zgjas. Çka do të sjell nuk jam e sigurt se në çfarë drejtimi kam me shku.